Në Kosovë sot u shënua dita ndërkombëtare personave me nevoja të veçanta, me thirrjet për angazhim në përmirësimin e gjendjes së kësaj kategorie të popullatës. Gjatë manifestimeve të sotme u tha se këta persona nuk kanë qasje të barabartë në arsim, punësim, shëndetësi dhe shërbime sociale. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Një parakalim në qendër të Prishtinës synon të sot të tërheqë vëmendjen e problemet që kanë rreth 200.000 persona me nevoja të veçanta në Kosovë. Parakalimi është e pjesë e shënimit të ditës ndërkombëtare për persona me nevoja të veçanta që si vjet në gjithë botën shënohet me motën thyen i barrierat, hapin i dyert për një shoqëri gjithëpërfshirëse dhe zhvillim për të gjithë. Kryetari i organizatës joqeveritare Handikos Afri Maliqi tha se personat me nevoja të veçanta përballen me pengesa çdo ditë, nga pengesat fizike deri tek ato sistemike në punësim dhe programe qytetare. Ndërka që pengesat më të vështira për të tejkaluar janë barrierat psikologjike, respektivisht qëndrimet që njerëzit kanë ndaj personave me aftësi të kufizuara. Pavarësisht se cili është burimi i këtyre qëndrimeve, ignoranca, frika, keqkuptimi apo rrejtja, ato i ndalojnë njerëzit të kenë mirëkuptim dhe të njohin e përjetojnë potencialin e plot që personi me aftësi të kufizuara mund të arrijë. Ndërsa Thomas Njoki nga zyra e Bashkimit Evropian tha se personat me nevojat veçanta nuk kanë qasje barabartë në arsim, punësim, shëndetësi, shërbime sociale dhe mbështetje juridike. There are unfortunately still many children in particular with disabilities in Kosovo. Fatkesisht ka ende posaçërisht shumë fëmijë me nevoja të veçanta që nuk kanë qasje të duhur në arsim, tha zoti Njoki, duke nënvizuar se pengesat që shfaqen për kësaj kategorie çojnë në izolimin dhe përjashtimin social të tyre. Vetëm 11% e fëmijëve me nevoja të veçanta në Kosovë janë të përfshirë në sistemin arsimor. E ta se Kosova ka kuadër ligjor, një plan veprimi, një strategji për përmirësimin e gjendjes së kësaj kategorie, por zbatimi është shumë i zbet. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.